Lidhja demokratike e Kosovës në Ferizaj ka mbajtur konferencë për media për mes të cilës ka kërkuar nga drejturia arsimet të bëj organizimin e eskursionet. Ramadan Baliu nga kjo parti ka thënë se eskursioni parashihet me udhëzim nga ligji, ndërsa si pas ti një organizim i tillë tashmë është i vonuar. Sot do të fokusohemi më tepër lidhur me çështjen e ekskursionit, i cili pre që disa vite nuk organizohet nga dykaja në arsim Ferizaj. Ju duhet ta dini dhe besoj që keni parasysh se kjo çështje është paraqitur me udhëzimin administrativ 2015-2016, kur parashihet qartë se si dhe çfarë forme organizohet ekskursioni për maturantët. Dhe kjo çështje ka mbetë si në stehi që nga ai vit kur është ndërprerë, nuk e di mas arsye pse është ndërprerë ai ekskursion, është thonë me herët se për shkak të disa kesh përdorimeve edhe janë detyruar me ndërprerje, mirë po kjo nuk na len me kuptu që do të ndërpritet pafundësisht, sepse nëse ka pas kesh përdorime atëre, është dorë të ndërhyet dhe të rregullohen ato dhe nxënësit do të aktivojnë këtë drejtë të tyre elementare, të cilat ka karakter edukativ arsimor, për të vizitu, do më thonë, monumentet historike kulturore shqiptare në përvizit ndryshme. Kjo është bon edhe më heret shumë, dhe më thonë, prej pas luftës, shumë vitë është bon. Dhe dhe këja në arsim, Ferizaj, dhe më thonë, nuk ka lëviz këtë drejtim nga presioni ma që kemi prej nëzanzve, arsimtarve, prindërve edhe shoqërisë civile, jemi të tërru të bëjmë këtë konferentë, bëjmë thirë dhe këtë që të shfrytëzoj mundësin të cilën o jep ligji, është regullu me shumë mirë, dhe të bëj organizimin e këtij ekskursioni. Ne tani më jemi vetëm në fund të vitit shkollor, se kemi edhe një muaj, domethënë, mësim të rregull, duke llogaritë sot festa nuk del asnjë muaj. Mendojmë se jemi vonë këtë drejtim. I pyetur se në është e nevojshme të bëhet në një kohë kur inflacioni është në rritje, Baliu tha se në të gjitha vitet kur është organizuar ky lloj ekskursioni, nxënësit që kishin nevojë gjithë janë përkrahur. Në këtë rast nuk ka mbetur asnjë nxënës pa u përfshirë në organizëm. Lidhur me çështjen e inflacionit apo çështjen e situatës materiale, unë jam vetë punëtori i arsimit, derisa unë kam qenë, domethënë, me këto organizime të ekskursionit, kur s'ka ndodhur në ndonjë vend ambient për shkak të mjetit. Kemi gjetë mundësi nëpërmes kompanisë, kemi gjetë mundësi nëpërmes donacione të ndryshme, kemi pas raste vetëm ne si mbledhësit i kemi ndihmuar ndonjë rast, po asnjë ndonjë kur nuk mojnë mend unë që ne kam bërë për shkak të mjeteve financiare. Ndërsa drejturia arsimit sot nuk ishte një reagim rreth kësaj çështje.